Nga ekspertiza paraprake që sapo është publikuar, besoj e ke njëri. Dhe nga kërkesa për mas sigurie që është depozituar në gjykat, Klodian Rasha nuk ka asnjë plumë në kokë. Pra kishit të drejtë ju, zoti Rexhepi, nga informacionet deri tanishme, arma e policit ka bërë dy qitje, por një plumbe ka kapur 25 vjeçarin Rasha në pjesën e shpatullës nga pas dhe nga këqyria e të ndjerit i janë prekur organet jetike. Zemë, një plumbi që luar nga polici nuk e ka prekur fare. Prokuroria është në pritje të ekspertizës për gjurmët datiloskopike të armës, në qoftë se ka qenë apo jo në dorën e Rashës, siç thot versioni i dytë i policisë përse tekon armës, që ai pretendohet që mund të ketë pasur. Të dy policët kanë deklaruar se ka patur një send të dukshëm si armë që e kanë nxjerr nga brezi. I kemi kërkuar të ndaloj dhe ka ikur me vrap, ka thënë dëshmia e policëve. Kemi mbushur armët dhe kemi nisur ndjekjen. Plumbi në kokë, si pas qyrjes së kufomës nuk ekziston dhe si pas relacionit për mas sigurie që ka bërë prokuroria ndaj policit. Pra, ka vetëm një plumb në trupin e 25 vjeçarit. Polici është rëzuar gjatë ndjekjes që ka bërë me sa duket me ndaj personit për para servisit në përpjekje për ta kapur dhe për ta dhe më pas e ka qelluar. Dëmtimi në kokë është kaktuar operati në momentin kur ka rënë në tokë dhe jo nga plumbi. Leoni teknikisht mund. Po patjetër zoti. Sa më lejon ty. Eksperti që. Atëherë. Tani është momenti. Nëse është rëzuar, mund të jetë raste të tjera, por shumë i kënaqur jam nga bashkëbisedimi. Me Splitter, po. Absolutisht. Atëherë, nëse është rëzuar, nëse është rëzuar dhe ky është trupi, atëherë drejtimi është nga poshtë vjen në rritje. Ta shohim ekspertin që po e shpjegon. Faleminderit. Edhe një herë në studio. Abi. Regjia, por në kthehemi në studio? Po, faleminderit. Atëherë, na e thoni një shpjegim? Atëherë, nëse policia është rëzuar që prapë vazhdoi ti mshoj linjës që ka tentativa për ta lehtësuar situatën. Nëse policia është rëzuar dhe nuk përjashtohet mundësia një qitje të pavullnetshme gjatë rrëzimit, drejtimi i predhës nuk e kanë përpara. Drejtimi i predhës, nëse është ky trupi, predha duhet të hyjë më poshtë dhe duhet të ketë tendencë për të dalë lart. Pra i bie që është goditur nga një pozicion poshtë dhe i ka ikur dorë lart. Përndryshe, nuk justifikohet deri në shpatull nëse policia është i rrëzuar. A mund të jetë një shkreje jashtë vullnetit të policit? Atëherë, e padashje nga rrëzimi nga... Jo, dakord, po analizoj teknikisht. Jo, unë po pyes... Pra, nëse policia është rrëzuar, presupozojmë që policia është në tokë. Dhe i ka rënë arma kur është rrëzuar në tokë. Nga toka deri në shpatull, krijohet një kënd. Dhe këndi duhet të vazhdojë edhe në rritje. Pra, le të themi brima duhet të jetë e pjerët domethënë. Nëse futet një, mos dua të rëndoj familjar, futet një shtizë atje ke brima domethënë, edhe shikohet këndi. Shumë e thjeshtë, ose futet një lazer, krijohet idea, ose merret një manekin nuk preket fare kufomën, nga përcaktimet që i bën mjeku ligjor, pike hyrjes, pike daljes, gjitha merret zatim, del pika ku është zuar, këto janë probleme që zgjidhen, nuk janë probleme shumë të thjeshta. Edhe mbushja e armës, po, ta them, nuk, për unë gabim e qëjtë, domethënë. Nuk e di kush ka bërë këtë akt ekspertimi, dhe në qëse ka bërë laboratori policisë shtetit, për mu është në konflikt interese dhe nuk duhet të bënde, gjithsesi. Unë nuk duhet të merrem fare me... Arma ka bërë dyqitje, thonë, e pari nuk e ka kapur fare. Mund të ketë qenë një përpjekje për të qelluar në ajër dhe jo për të qelluar trupin? Unë nuk duhet të merrem fare, ai s'ka drejtë të qellojë në ajër fare. Absolutisht, dhe nuk qellohet në ajër. Nuk qellohet në ajër, por çfarë do të thotë? Letike, letike dhe do ta kapish nesër, mos se kape fare. Po mirë, mos. Jeta e njeriu është shumë herë më e rëndësishme, edhe nëse do kishte kryer një vepër penale.